Thank the witnesses for taking the time for your attendance. Toni Sanchez, së komisionit për marrëdhëniet me jashtë, duket se u përcaktua shumë larg Washingtonit nga zhvillimet e fundit që përfshin zgjedhjet në Kosovë dhe pamundësinë e rënies dakord të vendeve të BE-s për hapjen e bisedimeve me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. We are profoundly disappointed. Ne jemi thellësisht të zhgënjur me dështimin e vendeve anëtare të BE-s për të miratuar hapjen e negociatave për anëtarësimin me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë javën e kaluar në Bruksel. Me gjithse ne nuk jemi antarë të bëhes, ne jemi dakord me vlerësimin e Komisionit Evropian se të dyja vendet kam bërë përparim të konsiderueshëm në reforma. Zyrtari lartë Amerikanë tha se kë vendim dërgon sinjalin të këvendet e tjera se dera për në bëhe është mbyllur, rezikon këryër e besu është mëri së bëhes dhe kryon një boshlëk u dheqje që Rusia, Kina dhe të tjerë janë mësë të gatshëm të ambushin por për Zotin Palmer pasojat mund tjenë të ndjeshme edhe për perspektivën e bisetimeve Prishtin Beograd. Vendimi për cilë mesajin e gabuar të këbëgradi dhe Prishtina dhe mesajin është mund të bëni gjëra të vështira, mund të bëni zgjedhjet të vështira, mund të arini kompromis dhe në fund të fundit kjo mohohet rruga për para drejt Evropës. Zoti Palmer tha se shtetet e bashkura do të punojnë me vendet e bashkimit e Europian për të andryshuar atë mesajsh në s nuk u përmend në një afat për një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, por will... ne presim që qeveria e Kosovës të demonstrojë angazhim për objektivat e përbashta, duke hequr tarifat ndaj mallrave serbe dhe bosnjake që kanë dëmtuar pozicionin ndërkombëtar të Kosovës. Nga ana tjetër, Serbia duhet të heqë dorë nga fushata për të delegjitimuar Kosovën në komunitetin ndërkombëtar and sour the atmosphere for compromise. Zoti Palmer tha se Shtetet e Bashkuara duan të shohin një marrëveshje gjithpërfshirëse që përbën normalizim të plot që është shumë dimensionale. Sa për idenë e ndryshimit të kufive, as to whether A do tjenë apo jo kufit fit pjesë e një marveshe e gjithë përfshirë u takon palve të vendosin nëse kjo është një zëqidhje e pranuashme. Por Zoti Palmer e njohë realitetin e ri politik në Kosovë kur tha se partit politike fituese e kam bërë të qartë se nuk duan të flasin për qështjën e ndryshimit të kufive. A i tha se zgjedet e gjashtetorit ishën të rëndësishme për Kosovën pasi do cilin qeverin e parë që nuk drejtohet nga ishpjestar të uqëkës. I view as as an si impuls nga ana e popullit të Kosovës për ndryshim dhe është e kuptueshme ka një shkallë të lartë gënjimi nga ana e popullit të Kosovës me gjendjen se ku ndodhen si izolimi ndërkombëtar, stagnacionja ekonomik dhe dështimi i qeverive të saj për të mbajtur angazhimet dhe premtimet për të luftuar korrupsionin dhe krimin commitments and promises to fight corruption and Megjithatë ai bëri thirrje që Kosova ta formojë sa më shpejt qeverinë. Disa nga pyetjet përfshirë nga senatori demokrat Chris Murphy kishin të bënin me disa spekulime lidrë me faktin që shtëpja e bardë caktoj të dërguarin e posatëshëm Richard Grenell për bisedimet Kosovë-Serbi. My appointment by Secretary Pompeo. Emërimi im nga sekretari Pompeo dhe emërimi i ambasadorit Grenell nga presidenti tregon angazhimin nga ana e administratës, nga ana e shteteve të bashkuara për të rritur profilin tonë në rajon, për të treguar rajonit që jemi të pranishëm, që jemi partnerët e tyre, që jemi të gatshëm që të investojmë kapital politik dhe përpjekje, energji dhe për të ndihmuar vendet e Ballkanit Perëndimor që të ecin përpara. Edhe ekspertët që dëshmuan në seancë i pranuan sfidat e mbetura në rajon. Analisti Janush Bugajski tha se me gjithë përparimin e konsiderua 25 vitet e fundit, rajoni nuk mund të shihet si i sigurt, derisa nuk janë eliminuar gjendja jo funksionale në Bosnjë-Herzegovin, ngrirja e bisedimeve për shtim Beograd dhe blokimi nga në e bashkimit evropian. Mungesa e zgjidje së tyre i komplikon problemet e rajonit që janë të dukshme të ekstanjacion e ekonomik, korupcion e zyrtarve pa qëndrueshmëria sociale, tensionet etnike dhe rjedhjet e popullësis. Majda Rug e Universitetit Johns Hopkins sot se zgjidhja e këtyre problemeve shkon për te i përfitimeve të vetë vendeve. Ruajtja e paches dhe stabilitetit në Balkanin përëndimor vazhdo në tjetë një interes strategjik i shteteve të bashkuara, pasi e pa që nërë në Balkan përbën rezik të math për vendet antaret të NATO-s dhe bashkimit evropian. Pjesmarësit në seans ishin dhe se roli shteteve të bashkuara është i nevojshëm për mbështetjen e aspiratave euroatlantike të rajonit. Zoti Palmer theksoi se angazhimi amerikan ekziston, por sfidat e shumta përfshir pa qartësi që kanë të bëjnë me dialogun Prishtinë-Beograd dhe mungesa e konsensusit në Bashkimin Evropian e bëjnë të vështirë që të parashikohet dinamika si në vendet e rajonit, ashtu edhe lidhur me hapat e mëtejshme në të ardhmen e afërt. Për zërin e Amerikës, Kejda Kostreci, Washington.